Po e fillojnë nga nëritani, nëritani, au rëzua mi të berisha me, me, me këti që përndovë, nuk po për të regojmë gjithë historinësot që a i ndodhë, jo procedurat, jo spaku që nuk iku në parlament, po i qoj flethirje, i qoj edhe polisër për shaportën, avokatët që preashtuan, shteti që i dhe avokat tjerë, i këto i kemi dhigjua që gjithë një hapës, janë detaje, le të merim pak nëritan, të largohemi pak, të ikim lartë, në hapsirë, e ta ti që e ke njohë shumë mirë Berishën në Eritan. Pra ndaj e të kamftuar, sot, më duhesh shë ti sot. Tani një duhet kuptojmë që midi Berisha ishte në periudën historike, në periudën heroiket politikës. Unë besoj që midi Berisha u rëzuan kohën kër u bë për erë të dytë, erdhin pushtetë. Në 2005-ën, mm. nuk është më Berisha heroik, Berisha legendarë, dhe që atë ere karonë, Miti Berisha. Berisha për mua që nga 2005 e këte ka qenë një politikan karriere. Kemi të bëjmë me një politikan karriere. Sakt është. Dhe... Po në kurthe miti Dhe miti, miti dorin gjallet. Dhe qofë se, duke më pyetur si historian, do të them që është a mit që ka rinjallur Zogun, ka rinjallur mitat Frashin, Mustafa Krujën, edhe këshume radhë njërë nacionalistë të cilët ngarkuar me difektet e kohës, me gabimet trashanike të kohës, është e vërtetën, që i ka bërë dhe Berisha, nuk i mungojnë, pak nga pak, me kalimin e kohës, idhujt mbeten pak krena, po i referohem për po e zisë famshmet me gjenë, dhe pasaj krenat për sëri i rivendosin. Pra kemi një, sot kemi një idhull pak pa krye, kjo është Berisha e sotëm, A. është njëri i thjesht që e, e, e kërkojnë në gjukat, e merë prokurori, po dhe në, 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 në jetim, si gjithdoj qytetar tjetër, për naturisht, Berisha pas 50 vjetës, 60 vjetës, nuk do jetë kjo që është sot i vendosur për para dresis. Do jetë i vendosur për para historis, do mendoj që për fatë e është shqiptarë... Për një sekundë se më kjo. Berisha politikë, Berisha the nuk do jetë uh, pas 60 vjetës, 100 vjetës, nuk do jetë kjo që është sot para dresis, do jetë para historis. Do jetë vetë me Merita. Dhe këtë vetë merita? Vetë merita. Pra... Si thua, do i arrojnë gjithë pjesët... Absolutisht, si që janë arruar dhe tjerve. Ne flasim Mijep pak... Mi e për shëmbull, mi e për shëmbull. Që nga Ismail Kemali? Për shëmbull, ku ka boj Ismaili dhe pasaj u rehabilitua? Protokolli Korfuzit, i famshme. Mm. Edhe edhe, edhe tjera. Ishte gabim pra, protokolli Korfuzit? Pa tjetër, ishte gabim. Kështu që për Krujë, e bëri për të, për të marë, për të fituar ko, nuk ka bërë se do të rathon të dheon, Edhe kjo, kjo në ndodhe me, me, me Berishën. Por, defektet cilat historia, do t'i kujtoj gjithmonë defektet cilat lënë të rashgimi. Mitat frash i bashkëpunojnë me... O, pa tjetër, mitat frash i bashkëpunojnë në kohën që ne jemi sot aleat të atyre që ja i kishte kundërshtarë, mm -hmm. pra, cilët ishën kundërshtarë të mitat frashët në 24-ën. Anglia se dhe bashkura, mm. mos përmendim Rusin, jo. dhe i bashkume me nazistët. Dhe sot, sot, ne e kemi vendosur monument të mitat prashtë. Pra ju farë trafia në i farë Pa tjetër. Po kur themi këtë nëritana, Ritana, a mu ta themi sot cila është trafia që ka për Berisha? Tani, unë un po themë për një kyteta, kytetarën Berisha që është për para drecësis, si gjithë shqiptarët e tjerë. Kjo është. Pra, dua ta thjeshtoj... Unë sot do doja që ti të më bëje një, një, një shikim më në perspektiv, pra, jo të berishës nga 2005 e këte, po të berishës si imajsh, si... Pande berishes, në pra, ndaj unë e kam përtilin miti berishës, pra... Si i personajit cili, edhe kur s'ka pushtet, ka pushtet. Pa, tjetër, në kjovëse të vendosja sot, berishën, për para gjukazës, për para, a, para gjukas, për ato që nuk ka bërë, jo për ato që ka bërë. Një nga gjërat me që... Bërë. A, për ato që nuk ka bërë? Pikrish, për ato vendoset, para historisë. Për atë tani Po vjetë për para gjukazës për qështën e pronë. Qërë ka bërë? I ka këtër pronë për nartë, në fundë fundit. Mm. Apo jo. Po në kjovë se të avinin berishën për atë që s'ka bërë. Sa pronarve nuk i është këthyër toka. Sa pronarve i është grabitur toka. Apo jo. Mm. Kushtë do, kush do t'japje sa për këtë asë njëri? Apo jo. Kjo do ishte, kjo do ishte gjykata që pret populli. Një gjykata që nuk ekziston në fakt, por që po pikërisht, kjo është drejtësia. Si historian ti ani si po flesi historian. Kjo është drejtësia. Pra, do ta dë dënojmë dhe këtu nuk ka asnjë politikan nuk ka qejf të gjykohet, pra ato që s'ka bër. E megjithatë më thuaj pak, për herë të Berisha thiret nga një gjykat. I merret pasaporta. Okej, okay, do më thuash, Ervis do më thot edhe ti edhe kushdo tjetër, Arian po thii, Arovi që arrestoi, arrestoi për disa orë dhe e lëshoi prap. Po. Andoshta për një natë, dhe në gjesë donim tuket berisha. Për. Tani, shiko, si, për si historian kam gjithmonë, paralelet ne, A? si historian gjem një paralel edhe kjo më kujton dënimin e, bl e, kujt. e blokmenve për kafe. Ne, një prezion, na kishin djegur 20 vjetë jetës tonë. Mm. Jetuam, vakë brënda një kampit madhë me, me, me tela me gjëndë. Një ka fazi, po. Përveç atyre, familja ime, mm. politik, pati të burgosër politikë, pati shpronsimet nuk mm. prisja unë duke qenë aktor mm. i as, asaj klase politike që erdhin për shtetë, nuk prisja që ata që munduan, shkaktuan kaktuan, ka që fatë kejtë si povdhë shqiptarë, të përfundonin të dënojshën për i kave. Dhe kjo që po ndodhë, pra shqiptarë qarë pritën, pritën për sëri një gjykim pas 30 vjetëve të klasë politike qarë ka bërë. Dhe prapë... Ti thua ki... nuk, është, nuk është dosja e durë, kjo thua ti? Pa, pa tjetë tham... një është dosja e durë. Pra shqiptarë nuk pa presin tani të shikojnë se një kërë minister i paska ka ka bërë një një ca procedura që janë brënda pra brënda ligjit. ligjit. Nuk janë mm. një ashtë ligjit i ka përshpetuar mm. e tjera me rrë. Mm. Po, pre, ata presin peshkun e math. Pre, presin një një gjukim i cili me të vërtet të avër politikanin për balë historisë. Tani vjetë për para Simoni e kishtë e që ki thotë i thot aty... A i avokati që përja shtua, po, po, po i thot bishë berisht. Dhe kështu, po, bishe, dhe përfundon, dhe zhuar, e gjithë historia, përfundon që gjithë këmë malë, që më barsë me, me, me pritë shmërit madhe. Ti, do lindi një mi, thot, i do lindi një mi. Pa tjetër, ne, ne përfunduam të këprocedurat, jo ke gjukimi historit. Jo ke themeli, thot, i. Jo ke Unë nuk duhet të, të bëj as avokatin e Berishës, as këndërsa e berishës, në berishës, Kjeveria po, këtu është t'ja shloj fare. Ti unë kjashloj. besoj që Kjeveria jonë të pak të inteligente është, nuk, nuk, nuk jam budalenjë, që është e vërtetë, anë kjo fëse mar, marim atë që foli greqishtë. Pra, janë jan njërës të zgjuar, dhe procedurat janë elementi më themelor për njeri me kulturë. Gjdo gjë është procedurë, në kulturën tonë. Qartë. Libra të i merë, kujqonë, simbanë, gjitha gjërat të shëpërën e procedurët. Dhe e gjithë këj proces historik, s'ka përshedura. Pra, pra përgjigje e jotën që zdojë thjeshtë të më nëritan, që se më lejon. Po? Për ty, miti i berisë e shëzuar, po jotë anë i shëzuar para shumë kosh. Rezor, unë bestoj që jemi në një nivel politikanës të cilët janë politikanë të një populli që nga 4 milion ka përfunduar në 2 milion, po? edhe ato një 1 milion i kam përgati valizhet për tikur, apo jo, ku një punëtor me aqë sa merë, me rogat jep këj shtetë, nuk ka interes punoj Shqipëri, po shkon e punoj një a shtetë, pra këtu i... Qar, qarë qarë të guptova, e guptova. Êshtë bërë një hotel për një pjesë të mirë të Shqiptarë, që punoj në Malzi, punoj në Greqi, këthe e në rinë shpite të tërë. Pra, në, në këtë, këtë pejsaj, nuk ka më heronjë, është gabim të mendojmë që ne kemi nevojë për kar... njërës karizmatik, që naftojnë të ndryshojmë një Shqipërit, cilët ata nuk e ka ndryshuar për 30 vjetë. Ilias, jam kurios ta di, sepse në Ritani e sëqaroj qëndrimin e ti, qëndrimi në fakt, qëndrimin. I den ti si e ka për këtë pyetjet. Cile ashtë pëgjeja ote për të pyetjet, që do... Po që, që ashtë i ti për të pyetjet. Në qofë se, në do the ma miti Berisha apo jo, do të marim Berisha në këtë rast si fenomen. Si fenomen, po. Nërko shë rast një fenomen. Pra ajo që kam vënre u në këtë ditë që, që kur ka filluar këj gjyj, është që rastit Berisha të shkojnë të e ose të fenomeni. Ndërkohë ne të përgjithshmin e kemi, fenomenin e kemi. Rasti Berishës është thjesht një ras, pra, rast, pra fenomeni na i shpjegon rastin e Berishës. Mm. Cili është fenomeni se do të ndalim këtu? Fenomeni është kjo që prej një dekadë së paku në dekadën e fundit, mm -hmm. në Ballkanin Perëndimor, po dhe në Ballkanin Tërsi, ka një ndryshim kursi politikës së jashtme të Bashkuar të Amerikës dhe të vendeve të BE-s. Cila është politika? Për shumë vite ndërkomtarët në Balkan janë marë me politikanë. Politikanë që shpesherë nuk i qëndrojnë pakteve, nuk i rinë marveshjeve, politikanë shpesherë të korruptuar, dhe janë këthyre në një problem për perandorit, për fuqit, se shtetë bashkëmet Amerikës një perandorija. Pa tjetë. Qëfar ka ndodhur në 10 vitet e fundit? Në 10 vitet e fundit ka ndryshuar komplet kursi. Kursi është kjoj që Amerika u ka marë drejtsin politikanëve të Balkanit. Dhe në përmjet drejtsisë, tani përdoret si instrument diplomatik. Kjo është, kjo është ideja. Sepse, shikoni qëfar ka ndodhë në Rumani, shikoni qëfar ka ndodhur në Kroaci, shikoni qëfar ka ndodhur në, në Macedoninë e Veriut dhe në vëndet të tjera. Shumë i shkrye ministra, po në kërye ministra, janë e janë larguar, janë arratisur, ose janë burgosur. Në zdilë para kamerëve. Pra, dos, kjo, është feno, para kamerë, kjo, është kjo është fenomeni i përgjithshëm. Dhe fenomeni na shpjegonë në shpjegonë rastin Berisha. Këtu mm. nuk, nuk është qështja e Berishës. Këtu është qështja e pozitës dhe pozicionit që kam bajtë Zoti Berisha 33 vjetë në Shqipëri, që është një nga pushtetarët më të rëndësishëm në mos më i rëndësishmi i politikës shqiptare dhe transicionit shqiptare. Pa në legitimojë ty di pa urëzuan? Edhe njërë pra, po sigurisht pra që urëzuan, por nuk kam ka mitë fare, pra nuk është fenomen berisha, është rasti fenomenit. Fenomeni është kuj që thash pak më sipër, Kjo është thjesht sepse Zoti Berisha ka qenë kryeminist i shpresëndeti fenomeni Berisha është si, hapi fenomeni Jo hepi fenomen nuk ma më të shikoja çani se profesor Ceka e di Në analizë ka dy metoda mm. induksioni dhe deduksioni Po jo bëhemi dakord te kjo pjot, Po pra prit induksioni do të thotë që ti nga rasti shkon të fenomeni, fenomeni. Kurse deduksioni nga e përgjithshmja shkonte shkon veçantë Dhe Zoti Berisha është thjesht një rast i të përgjithshmes dhe i politikës jashtme që kanë ndryshuar në Balkanin. Përëndimor një apur... këpëtëm, po raporti për nëndorisë, po pra, pikrish pra. Unë tani duha them, raporti i bejshës me Shqiprizët. Po pati, po, po sigurisht. A ka qenë mitë? Po sigurisht, ka qenë mitë, pra sigurisht. Këtu dërë, po tjetër që është rëzuar, që një ishë kryeminister, një ishë pushtetar, ka që i rëndësishëm, shkonë dhe i shkojnë oficierët e policisë gjysore në zyrë, dhe i qëtë pashaporta dhe i kufizot një ka mit i fuqis, po themi, një mit i paprekshmëris. Ajta qëmë si pa duar. Pa tjetër, ka rënë, pa tjetër. Sigurisht që, që ka rënë. Dhe për të shpjeguar këtë shiko që, që ka ndodhur. Është De, le... Kam dhe pyte tjetër, po pra pa pa dhe thimë tjetër, tjetër. të do të pyte. Pa dhe, dhe, dhe një gjithë të fundë. Ka një element që pak veta e kam vërë në re në këto ko. Se shpesher këtu thohet që është arestuar ose është etuar ose dënuar kryetari opozitës. Të si ka mundësi që etohet kryetari opozitës pa drejtsisht politikisht, Dhe nuk reagon askush. Nuk reagon. As ambasadet e bëhes, as ambasadet e një vendit të vaj, as një organizat në nërkomtare, as në institucion që monitoron të drejta dhe lirit po, politikën dhe Hetuar, pra. tim e një. Nuk është të resuat, Gjerisha. Hetuar pra. As e tim nuk është. Po tani ka një mas për ata. është një mas, po nuk është e tim. Tani me uh, uh, ndihqit logjika. Një qarë qatë Kjo është do me thënë, se pëse është do sepse këtu si një gazetari i preket e drejta dhe gjitha këto organizatat reagojnë. Po, po, që këtu është e vërtet. E kam praktisën më bëjishën. Po, pra, në kërështë që duhet të pëse. E kam praktisën që kërë bënon grave. Se, sepse ata që reagojnë në të tila raste, janë inicjusit e kësaj politike të re që pëndodhë në Balkani për ndimor. Kështu që në këtë kuptim... Pra janë këta që kam produar Pa tjetër, ndoshta du të kemi më vonë në rastin të diskutojmë pëse që është tek, Për mua, tani, tani direkt. Po, dakor pra. Për mua ky është, është problem. Ky është problem. Atëre pasi ti bën një pyetje tani Cekas dhe pasi vetë prapë te Eliaze dhe pyetja është që mos harroj unë. Okej. Okay. Brenda kësaj le dio. Jo, jo. Brenda bë, kësaj le dio. Kam një pyetje tjetër. Pyetja është ë uh, do të filloj nga Ceka dhe pastaj nuk e di Eliaze do të ketë përgjigje për këtë apo jo. Ti Ceka që ke njohur mi Berishën. A mund të më thuash sot 33 vjetë më mbrap, më pas, që ti, ndoshta që në fillimet e tu në berishtë ke parashikuar këtë që po ndodhë sot, po kjo është përgjithet e kësa do me japë është pas pak. Sepse para, do bëjmë një pao, zënja zëtëri, do ju qoj në një super kafe i qëhet Borbone. Sepse të zone lirë, zënja zëtëri, pijet vetëm kafe Borbone. Një kafe që vjen nga Napoli, është kafe me e mire, për sigurisht, ku ekspresi është histori, është pasion, është kulturë. Shikoni, e importuar nga distributori zyrtar Dream Coffee Albania. Kafe Borbone është kafe kremoze, zonja zotrin, e plot me shie unike. Vetë konsumatori italian, mjeshtrat e shies, për 5 vjetët e fundit kam vlerësuar Kafe Borbonen si kafe anë më me cilësin më të mirë dhe jo... Jo vetëm për një gjë, për disa gjëra, për shumbole edhe për bare dhe për restorante, për bustina, kapsule, gjithë shka që ka përbonja. Kafe moka, Borbone është kafe beseller e momenti, pra me mira dhe me qmimin më të mirë në treg, kujdes, është përhapur jash mase, dhe fërnëndori jash mase që janë me mua, unë jam shumë i gëzuar, që në përmjet të imajit Borbones, ajo është përhapur gjithë ndhej imajit që jepet në këte emision, kur thua Borbone i ke në cilësi, shërbim, koreksi, maksimale. Nëse do të majhë në shpi kafe Borbone, apo do të porosisë është për dyqanin tënë, për lokalin tënë, mene të numri telefoni që ka shënua ledjo, ledjo, do më thënë që i keni dhe i në ekran, ja ku është, dhe mene telefon Nuk e për sot në darkë, ndoshtë po të është vonë, po shënëronit a mirin esër. Si dhe në Instagram, kafe Borbone Albania është fare e thjeshtë. E me që Rafiala, bëjnë e një gjiro ledjote Anoria. Anoria, një dyqan, ku duhet të shkoni një qosë të ju mungojnë për shumbu, për shumbu, një nga gjithat kryesore në shpi, sa do të varë për të jeni, pa perde nuk jetohet një shpi, apo jo, gjithat pa perde, për të Anoria, mjeshtat e perdeve. Urgjendë, i gjeni dhe kanoria këto të perde, ma djetë të gjeni dhe perde të motorizuara. Në reatin tuaj nga divari me i buton, mund të hapni ose në dyllë një për qëtin tuaj. Po jo vetëm perde të anoria, për shumë do një i parket laminat, e gjeni dhe anoria me të cilësin më të mirë nga brandet më prestigjose. Do tapet të ri, e për të anoria. Dizajnet më unike e materiale më cilësore do të gjeni dhe kanoria me 20% ullje. Për më tepër, info do vizitosh urgent website-in anoriagroup.com. Po kujdes lutën, ka i detaj. ku shkuash Anoria Group, te pjesa grup, mos e shkuaj grup me u, po shkuaj group, up, shkuaj up, shumë e rëndësishme. Anoria Group.com, Bravo Anorja. Dhe rikthehemi në studio me pyetjen që i bëra Cekës. Shumë shkurt përgjigjja Ceka. Të lutem ti që ke njohur Berishën mirë. E prisë i do vinte kjo ditë, apo mendoje që Berisha kur të binde nga pushteti si shëran 2013-ën, do largohej dhe nuk do merre gjëri me të. Mund të ma thuash sot? Në fakt, uh e kam takuar për para disa vjetës berishën, do ishte për para në të dalja nga parlamenti, mos futja në zjedhje, mm. edhe shila ime në atë ko, ashtu si shbe prova unë, ka qenë largohu nga politika. Ja the? Pa tjetën. Hajde, kryoni një fondacion, mërë drejtimin, si që janë, përshomë, Konrad Adenaur shtiftung në, në në Gjermani, Gjermani, modeli. Por është atë viti ja thënë këtë rëritan? Besoj që kur është njarit e mos futjes largimit nga parlamentu a, nga e të këtë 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 nga këtë këtë mënga, këtë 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 A, ta La. një afer. Në një mandatë. Para ko, 5 vjetës. Po, para Covid. Po, ku e takove në rritë? Në kam takuar vazhdimisht. Po, thuaj se gjdo vit kam një rrit Me... Jo, po ma ma se më duhet këtu momenti që ke thënë këtë gjë pra që doktor tani është momenti i largosh. Ke selia e dikushme ose li. Edhe që është tani. Po <laughs> po. A, a shkoj me takon atje? Do vit të ri takoj me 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 do unë i them doktor. Doktor, po ç'të ne i tan tia the troç, ishte konteksti bisedës? Po nuk i kova për këtë qëllim, po në bisedën që bëm. Në bisedë i the mos do tani është momenti që Sepse u bë biseda, kishin piluar, ishin larguar nga parlamentin, kjo, kishin bojkotuar... Kishin braktis mandatet, pra, kishin lënë mandatet. Jo, jo, për shumë ko për para. A, para se lënë mandatet. A, te bojkoti, pra, po po e di. Bëndë sa një herë, jo, qadra, pas taj, po i tha, shiko, partia demokratike nuk mund tjetë pjesë e rrugës. Rrugën e ka marrë, e ka marrë në atë ko ishte, ishte, kishta te filluar demonstrata student, tjofse, kujto ishte, e studentëve në qofë se të kujtoj ishte jo ato gjarje. Po, po. mm. Edhe astiri, pra rrugën, e kishin kap nga një student nga nga tjetër banorë. Kishin e sa në vizje, po. Parti e ka vëndin në parlament dhe nuk duhet larguar nga parlamenti. Mm. Ta ta, nuk i marron vendimet, Di i me lullë mer... basho. Atëheri thash, qa bëjmë, hajde e mblidhemi, bëj fondacionin vide unë. A, a dhe e propozohet e vëndën tënde? E bërë shumë, ha, bëjmë kulturën. Ky bresi ka ardhë, ka nevojë për kulturë, hajti kulturojmë. Dhe ne kemi njerës me eksperiencë, me përboja, po jo, kemi... Ky ishte pro, dhe pata për dhe të shtypjen, ishte si tilë. Nuk më dha përgjigje. Po për si reagoj kur i thekë të prafityra më duhet? Si, tjua, si si e prafityra, doktori? Nuk, nuk reagoj, por... Fare? Dhe prandaj kam për shtypje që duke qenë rahat në punet në rrugë për të hikur, e kanë këthyër për U kështë, në fushën e betejës. U Unë mendoj që e këthuje në fushën e betejës. Unë mendoj. E, e duke në zjerën duke përja shua në lulli e këto. Në zjerëja nuk duhet gjykoj tani pra dhe një ndonë. Në zjerëja në në, nuk, në, në nuk e justifikon të aktivitetin e Berishës në atë ko, për mendimin tim. Në naturisht që Berisha është një luftar i përgjidhe sfitës, është një bajlos në, në kuptimin e vërtet të politikanit, është një politikan i, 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 i forësës, i, i, i pasionit politik, hmm dhe zhdo ftesë që bëtë është gati prirë. për jetë. Për jo dhe do rezën, Berisha është konë duel. Jo si të unë, s'kam i dueleve, përshëm, unë jam, për jam pajstorën këtë drejtim. Qatë. Dhe kamen, kam i den që është një, një spirale që po vazhdon e, e këtive primi për që për mua ka qenë i pa menduar mirë. Unë rita, por qa ka këtë anime, la? Këtë ka, thjesht tani, nga qenë zorë në ngratë e preashtoj, lullin e partija e këto, pra, ka një revansh për të marë, pra, ka një, është pra, së thuash, Është, ka, është akoma në kalkulim Berisha? Kyr... Apo tani është në inat, sepse nuk mund të rritë të duja bashkë. O jenë në kalkulim, një njërzit, o jenë në inat. Njerëzit logaritën që është në vetë mbrojtje. Pra, është i rezikuar dhe është në vetë mbrojtje. Në atërishë, mbrojtja më mirë është partia, mbrojtja më mirë është parlamentin, mbrojtja më mirë është opinioni publik. Mm. Dhe i kanë dhenë tribunën të cilën a e kërkoj. Ja dhanë, nuk është se, se e, e, e pretendoj ja ofruan edhe dhe Edhe meritoj, edhe luftoj për të marrë prapë. Luftoj, pa, di, të lufto. më berisha deli ditën e fundit. Do tjet, do, është luftëtar. është luftëtar, mirë mm -hmm. është në këtë rast. Mendimi im është, Aha. nuk mund të gjykoj tani se ku shë mori atë vendim për të shpallur non gratin, non gratin në ngratin, në ngratin në periudën që ishte pëthuj se jash politikës. Të gjithë e dim, tani, pa hajde, bëjmë se në dim. Unë e shikoj si, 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 si spiralet ati dhe primi. Ate që po ndodhë sot, e shikoj dhe këtu do ketë një radhë gabimesh. Tani një... nuk mund të të rishet në ritanë, fodi? Absolutisht jo. Absoluti, po pse? Jo. Po të rojtë tani do e ketë më keshë? Ju nuk duha të shpjegoj, nuk jam shkrimtar, jam historian. Edhe jo, jo, unë tani po të pyës si e nëri që njefë berishën, pra që ke arritu dhe ta njofësh në ato vite. Jo. Me ato që e njofë unë, berisha e të në kohën më të vështirë që kemi kaluar e bashkë. Pas në të Po, kishtë e një teori. Mm. Në ato kemi kaluar... Qa në thoshte pra? Ditë vështirë, mos e vë kunder shtarin në këndë. E thoshte doktorit? Po, doktori, sepse kishim në kjovë se të kujtojt, kemi pas ditë shumë të vështirat të shkurtit 1991, rëzimi i përmendores e di, e di. Dhalja, krimi, kjojtës, kjojtës, sociatës, të Enver Hoxës, Dalja, krimi, shokjadës dhe kishtë e përvozime nga përshom aji një pjesë e, e kërësis partis, ishte që ti përgjigjeshim mitingjeve, antimitingje, ti mm, kjo është një përgjigjim dhe mendeshje në rrugë, dhe Berisha absolutisht ishte kundra. Pra, kundërshtari i thonte, ju se kuptoj, kundërshtari është në kjoshe. Pra, gjithë partia punës në atë kohë, establishmenti sa ishte i vëndë kjoshe dhe këta, mos i nga smo lëri, të shfrynë dhe... Sose puk. Berisha. Ndërko që Rama tani për botë një të një, apo për e vënë në kjoshe Rama? Në vënë në kjoshe. Në jo Rama, është vëndë në kjoshe Berisha. Si jo një Rama, po pëse kushe ka vënë? Përveç për andorist, ti thua Rama, së kujtë Unë nuk besoj që kjo, Të më falni, o nuk besoj që është loje ramë. O është loje, është një qikë loje trash. Pra ti e të akort me hervisin që kjo është vetë më loje perandoris? Asë, perandoria, perandoria nuk futet në detaj. Tani unë nuk e disë, sepse kjo është, kjo është, të gjithë duhet këthemi, të ka jo që unë e kam kontrështuar që në fillim. Krimi i gjykatave speciale është indaluar me liqë në të gjithë vëndën demokratikë, edhe ku shtetuta jonë, Dhe kjo është një gjukatë speciale. Thesht e quen të posashme, për të mos e quen speciale. Speciale. Pra, ne kemi kryuar një pushtet të tret, tani. Ose, në qovë se quen të katër t'i bje. Po, i bje i katër. Në qovë se media së shi katër t'i Po, i katër. Po, kjo në mështë i bje djetë i Jo, jo, kjo djetë i pari, po në kratët parit. Po. Paralel dhëtë jenë. Êshtë një pushtet, i cilit i mungon përvoja, Nejta, që të filit i mungon inteligentë, ti thua pra që këtu nuk kultura, ka dorë asë gringot, as ramësi. Jo, unë nuk Arre. besoj se rama meret me gjera kajtë, kajtë të stisura, stisura keqë. Mënyra se si është vepruar në këtë procedim është, të thënë, o nuk e di se si mund të abënd të rama këtë punë. Me, me aqë sa njofë, rama është, është piktor, donë, është i stisë gjerat, nuk i, i, i nga tronë në një mënyrë të tjilë. Pra, ti thua është më i sofistikuar? Po, jashtë da konë ishtë më i sofistikuar. Në veprime të tila, nuk besoj që është një ky. Me i të të në rritanë, për të kaluar në një pyte tjetër, ti dashu pa dashur, pyte tjesë a uruzua mi berisha, me që se i liaza e thot po uruzua dhe i dharë sëjët e vetarë, bërë argumentimin metodik të ti, të ke përnë premisën, <laughs> sa për qenë këgjë, në rritanë ti thua uruzua tani, po pas 100 vjetë thua ti, do i rivien krenat. Pra në thelbë po nuk është shëzuar. A i dhe njerëzët janë arruar dhe një kramë pashko është arruar. Apo, ka qenë një nga motorët e, e filimit lëvje, ka rëndësia që zbulon Amerikën, jo a që shkon me Titanicën dhe mbytet rrugës. Pra, pra gjithë këj brez i jashtë zakonës, mm. i njerëzëve, është si po këthemi në tani ke sejfula Malshova, tek Nako Spiru, apo mm. tek njerëzit mm. sa premte, Mm. edhe njerës të cilët e kryuan lëvizjen në, në përgjësi. U arruan dhe të ashtë për i këthemi, jo me bërështë. Pra, përish, miti u rëzua, po do rikë thejet? Pa, kthejt, miti për mishi dhe ngrijet, pasaj mishi për mërmeri. Miti me. për mërmeri? Hop, u futar këllogu në lojë. <laughs> dhe sa ti, Elvis, jetë akot me në Ritani, rëzua miti tani, shiko, profesor, po pa do rikë thejet, apo jo? Profesor, ceka bëri një, dhe e jesh mjeshtë rikë të rikë A, bëri një se që vënd do të ketë Sali Berisha në histori po, në Shqipëris. Kjo ishte, apo jo. Po, kjo ishte miti, po, kjo është e miti, pra. Pikerisht, po, pra, pikerisht. Uh, uh, sigurisht, një njeri i cili ka ndojtë 33 vite në pushtet, një njeri i cili uh -huh. uh, është në filimet e rëzimit të uh, regjimit komunist në Shqipëris. Sigurisht që historia do të gjykoj. Mm. Dhe këtë jam dakord me uh, profesor Neritani, që historia nuk do të gjykoj Sali Berishën për këtë rast të veçantë por do t'a gjykoj në 33 vite të aktivitetit ti politik. Pra në këtë kuptim? Po, në historia, a i do Muz jetë... Në po them do t'i këthet, po kthejt, mund të them mund t'i këthet. Mund t'i këthet, dakord. <laughs> e lëmë shumë se debati, debati <laughs> vazhdojnë. Imaginoni, imaginoni historianin, jo pas një 100 vjetëve, po edhe pas 10-15 vjetëve, kur të marri rastin e rëzimit mitit, dhe me qëfar mjetë e kanë goditur një statuj që është ngritur, premishti që pra, i thonë, shiko, ti nuk e bëre për tre muaj, e bërë për dhjetë ditë. Pas taj ti i the, i the këti generali dhe generali tha jo, dhe pas taj ti e hoqe generalin dhe pas taj erdi një tjetër që e firmosi, dhe aji, aji që do, historiani që do vi, do t'i kaloj këto në mënyrë, pa më thjeshtë, si përë, po të themi si e rastësi... Si gjerat parënësishme në fatë. Po të parënësishme në krasim me atë që kohën në cilën ka jetuar dollëm nga një sistem. Qarë i, i rënuar, dhe sot kemi një Shqipëri tjetër, sepse ishte edhe Nano, sepse ishte dhe Berishta, sepse ishte dhe Meksi, mm. apo ishte dhe Gramos Pashko dhe mm. Emra tjerë, apo Periklitetas, po char, them char. Teodor Keko, po mm. them dhe njerës cilët duket tje nuk kisim. Neri Tanë Seka? Po dhe Neri Tanë Seka, në të sa raste. Mm. Ndër Gjinushi, ku dhe unë jemi jemi një, një brez, në amikdokle, uh, edhe, edhe E, e pa fund me, me është... Të listat... nga të gjithta që më përsëritën e tanë, pas 100 vjetësh, kush do kujtoj realisht? Nga të gjithta që më farë që më, më listove e tanë? Por këtë kujtojmë ne, dhe dhe Suleman Delvinë, nuk A është më i madhë. Pas 100 vjetësh, unë them pas 100 vjetësh, nga këta që kë përsëritën e tanë. Dua të them, qërë kujtojmë ne, mm. nga 1912, nga një brezë, nga një brez, nuk ka Njarjet më pra, dha, po ishte kreministër. Pra troshu më beti kujtojat Napoloni, krujnistri jo general të tia. Jo, ishte kreministër i parë po, pra, pas, pra, pas luftës së, së parë botërore që ishte shkatrimi Shqipërisë. Dhe para të shkotanit e një pyetje për Iliazajnë dhe për cekën sigurisht,